Përshëndetje, miq. Sot kam zgjedhur një temë në lidhje me a i keni bërë pyetje në njërë vetës se që kuptim ka emri dhe mbiemri juaj apo dhe ditëlindja për të cilën ju keni lindur dhe jetoni nga këtë tokë. Mësoni që shumë të fsheta për të cilët ne nuk e dim nga mësimet e jetës tonë, ku ne lidhemi me shpirtin, ku ne dëgjojmë shpirtin, të jeni të sigur që çdo gjë arrihet. Ndoshta keni pyetur veten se që kuptim ka emrim, ose që drejtimi ka jeta ime, ose kush është talenti im e të tjera. Dhe tani disa nga përgjigje do t'i merrni në këtë video, por para se të filloj ju po shifni këtë listë, që për të cilën unë e kam shkruajtur, do shta nuk jam shumë krijuese në lidhje me perfekcionizmin, unë nuk jam perfekte, ajo që më bën mua, unë nuk kërkoj perfekcionizëm, unë kërkoj qetësi dhe të ndihmoj njerëzit me mundësinë sa më të thjeshtë dhe më të kuptueshme, me qëllim që të arrini atë që ju dëshironi. Mësoni që asgjë nuk arrihet nëse doni të rini në zonën e ratis, nëse doni të dëgjoni se çfarë të tjerë thonë dhe nuk kërkoni përgjigje për pyetjet tuaja për atë çfarë ju ndodh në jetë, sigurisht jeta juaj do të jetë ashtu si dëgjohet në jetë, herë me ngritje, herë me ulje, por nëse këto të mira apo edhe vështirësi që mund të kam në jetë, ne nuk i bëjmë analizë pra pyetje vetes, pse më ndodhë mua, qëfar për ndodhë me mua, pse nuk arritë të gjej atë që shpirti më kërkon e të tjera, kur ne nuk bëjmë pyetje edhe nuk do të marim përgjigje, por nëse ju do të bëni pyetje, përgjigjet ju i keni dhe një nga pyetje të është, a keni pyetur se kush është kuptimi emri tuaj, kush është marrëdhënia juaj me veten tuaj, me imagjinatën tuaj të brendshëm, kush është marrëdhënia juaj me të tjerët, kush është fati juaj, kush është drejtimi i jetës tuaj dhe kush është me të vërtetë talenti juaj. Në këtë video, disa nga këto pyetje do t'ju ndihmoj dhe të kuptoni që numerologjia dhe në këtë rast numerologjia nuk ka rëndësi nëse dikush mund të pyesi se nga veti emri numerologji do të thotë që punon me numra dhe shumica nga ju merrni shumë sinkronizime dhe tani në kohën e në këtë kohë sinkronizime të shumta që janë ju merrni me të vërtet numrat nga më të ndryshmet për të cilat ju tashmë jeni bërë të ditur. Mësoni që numerologjia është dhe i shërben kudo dhe e shihni kudo në çdo aspekt të jetës. Ju blini dhe është me numra, do të paguani shumë për atë që keni ndoshta numri shtëpisë tuaj, ndoshta kur të llogarisin emrin tuaj është me të vërtetë numri i do të dalë një numër tjetër në për targat e makinës, kur ami një mol, janë farat e molës e të tjera, pra gjithçka është që në përmjet numerologjisë zbatohet çdo gjë. Edhe piramidat e mrekullueshme janë llogaritur dhe janë ndërtuar në bazë të numerologjisë. Pra gjithçka funksionon dhe numerologjia ka kohën e lashtësisë dhe është me numra. Është e vërtet që poshtë ju po shihni alfabetin dhe është alfabeti anglez, sepse kështu është llogaritur me 26 gërmat dhe janë numri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dhe poshtë numrave, për shembull, numri 1 ka gërmën A, J, S e më radh, por unë nuk do ta them këtë për arsye se ju e lexoni vetë, por ajo që do të tregoj është çfarë ju tregon kuptimi i emrit tuaj dhe fati juaj. Unë do të tregoj disa karakteristika, por ju lutem, unë në këtë do të shkruaj edhe poshtë në video në kanalit tim që t'jeni të qartë, por mbi të gjitha do të keni edhe zanoret, do të keni edhe bashtingëlloret, për arsye sepse këtu janë disa zanore, por janë dhe bashtingëllore. Por, shënim, ne kemi një alfabet me 36 gërma dhe nuk ka asgjë gabim. Ajo që ne do të, unë do t'ja u lehtësoj procesi, ëse i kam llogaritur dhe ju e dini që
Për shembull, në qoftë se do të hyjmë në ABC, ne mbas alfabetit kemi gëmën Ç. Pra, Ç-ja në këtë alfabet anglisht nuk ekziston, por është tek ne. Ndërsa vazhdojmë D, E, ne kemi edhe gërmën D, për të cilën është bashtingullore, pra D-ja dhe H-ja japin D-n. Por këtu nuk figuron, por janë D, do të merret me gërmën D është numri 4 dhe gërma H është numri 8. Unë këto do ja jap në vazhdim, i kam, pra i kam të gatshme me qëllim që ju t'ju bëhet e lehtë. Pse, sepse ne kemi emri e zëm Diana, Diana, Gjela, e zëm Gjela. Pra ne kemi gjën, nën, okej, nën e ke këtu, ja ku e ke nën, është numri 5. Por Gjela është, nëja është 5 dhe jëja është, jëja është numri 1. Pra 5 edhe 1, që është gjë, pra në, edhe jë bën, në gjë, më falin Gjela, gë, edhe jë. G-ja është 7, J-ja është 1. Dhe G në total jep 7 plus 1, 8. Nuk keni pse nga të rojni, unë duhe u jap të gatshëm, por ja u shpigova paka shumë që ta keni idenë. Gjise si kjo tabel do të jetë si tjeni, ose ju do të hyni edhe në alfabetin Shqip, bëj pyetje kush është alfabeti Shqip, dhe Google-a do ja nxjeri alfabetin tonë me 36 gërma. Dhe ashtu si unë doja u jap me radhë, ju vini numri dhe krijoni emrin tuaj. Unë do ta fshij këtë me qëllim që ne të vazhdojmë të tregoj, ose nuk po e fshij, por nuk e dija më shifni këtu poshtë, për t'u shpjeguar që para se të filloj të ndaj në dy pjesë këtë video, pjesën e parë do t'i jap një shëmbull se si ne të llogarisim emrin ton si pas asaj që unë do ju jap në disa pika, dhe në pjesën e dytë, nga numri 1 deri në numri 9, kuptimin e numrave 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, por edhe tre kuptimit të numri 11, të numri 22 dhe të numri 33, për të cilën janë numrat e mjeshtrave. Kur këto dalin në fund, pra në fund, me emrin tuaj dhe me mbiemrin tuaj, si pas asa që unë do shpjegoj, nëse dalin në fund, këto nuk do të ndajnë asë njerë, pra në qofë se ju del emri dhe mbiemri juaj, në fund nga mbledhja që do të rritërgoj 11, apo 22, apo 33, nuk do të ndajnë, por do të i lexoni ashtu si i japun. Dikush mund të thotë, po nëse m'del numri 44 apo 55. Okej, këto numra është vërtet që mund mos i ndanë, por në këtë rast ne zëm 44, ju do ta ndani 4 plus 4 bën 8. Dhe në këtë rast është numri 8 dhe tregon atë që ju do të lexoni në numrin 8. Ne të marrim se mund të dali 55, emri mbi emri juaj. Atëre 55 10, 10 përsëri ndaj 1 plus 0 1. Atëre është numri 1 e më radh. Gjithsesi numri 11, numri 22 dhe numri 33 nuk do të ndajnë për arsye se janë kuptim plote. Dhe ka të bëj me specifik që ju jeni të lindur të tjilë mjeshtër për të me këtë mision, jeni të lindur, pra doni apo nuk doni, ju jeni të lindur, se çfarë mund të bëni me jetën tuaj, askush nuk ja prek lirin, por të dini nëse keni paqartësi apo vështirësi apo ndjeni diçka që nuk shkon, dhe të to që ju nuk po ja jepni shpirtit atë që dëshëron. Gjithsesi, se cili është i lirë dhe zjedh veten, jemi ne që zjedhim, o ne do të buaj, o ne do të ecim me jetën, si që ecën jeta, pra dit a i sotme, ati që kënaqim sot do të më qoj nesër për arsye, sepse dita është e shkurtër për të buajtur. Është e shkurtër, këtë jetë që ne kemi ardhur, askush nuk ka të drejtë na i rëmbej, prandaj leta jetojmë, ashtu si ne e zjedhim. Lumturin nuk ja u jep askush, lumturin e krijojmë ne, atere leta krijojmë. Tani unë do të filloj në pjesën e parë. Para se të filloj në pjesën e parë, në lidhje me emrin, bi emrin dhe lindjen, pra në lidhje me
atë për të cilën ne kemi lindur kujdes, shënim, jo me atë që jeni martuar se mund të keni në krah partnerin tuaj, jo me mbiemrin e partnerit, por emrin dhe mbiemrin ju kur keni lindur, që keni qenë si fëmijë deri sa u martuat, pra të babait, të prindërve tuaj. Tjetër është që kjo tabelë do t'ju ndihmoj, thashë njëherë ju mund të merrni tabelën e alfabetit shqip, gjeni e keni në Google dhe të gjitha, edhe pse ne do të punojmë me numra, ju i shifni që numrat korespondojnë edhe me gërmat, sepse emrion dhe mi emrion është me gërm. Pra, le të fillojmë, numerologjia punon nga numri 1 deri në 9 dhe në qoftë se ju del një numër e zëm 13, atëherë 1 plus 3 bëjnë 4 dhe ju do të lexoni numrin 4. Pra, le të fillojmë. Unë do t'ju jap tani, sepse alfabeti jon, për të llogaritur emrin dhe mbiemrin, është që ne do të fillojmë disa karakteristika në lidhje me fshehtësinë e kuptimit të emrit ton. Para se të për të zbuluar emrin, pra emri jon i vërtet, pra emri dhe mbiemri jon, ka të bëjë me atë që ne na jep fatin ton. Pra shkruani emrin tuaj, shkruani dhe mbiemrin tuaj. Dhe për të cilë që të gjitha gërmat, unë do të shkruaj emrin tim Diana, ja, okej, okay. Vetëm të më falni që nuk jap mbiemrin tim, po për po jap mbiemrin Shala, Diana Shala, okej, okay? Po e llogarisme ju. Atëre, për të përcaktuar fatin, me gjithmend atë fati i emrit tim, ne do të llogarisim në tërësi, pra po marr një shembull, dhe le të marrim gërmën A, duke qenë se emri jon është me letë me gërma, atëre ne do të marrim numra D-ja. D-ja është, shikoj këtu, D-ja është numri 4. Atëre unë do të më 4, okay? Plus, pra plus. Fillon numër I, I-ja është numri 9, okej? Okay? 9, okej? Okay? Plus, pra vazhdojnë, gjdo gërm do të vazhdojnë të mblidhe. A-ja është numri 1, okej? Okay? Plus, plus në, në-ja është, pra A-ja është këtu, I-ja është këtu, në-ja, në-ja është numri 5, qëte? Plus 5, dhe A-ja është numri 1 që e kam registruar. E gjitha kjo, pra 4 plus 9 plus 1 plus 5 plus 1, është 9 plus 1, 10, edhe 4, 14, edhe 5, 19, edhe 20, ju nuk tem, ju mund t'i blitni me zi i logaris këto gjëra, po gjithë si me mëndë, sepse jam suar me makinë, pra gjdo veprim është bërë, pra është si të shpilot, pra është mësuar 2 plus 0, sepse ndajt është numri 20, por 2 plus 0 bëjnë 2. Pra me emrin tim, unë jam numri 2, okej? Okay? Me emrin tim. Plus, ose që është tani Shala, me emri. Në këtë rast, unë do ja u japë shën ju, unë do ja u japë shën, dhën, thën, njën, lën, gjë, se ne kemi shumë bashkëtingullore të bashkuara, por në këtë rast, unë po e marë që ta kuptoni që ka kuptim. Sëja është numri 1, okej? Okay? Shifet 1, po vendosë numri 1, sëja është numri 1. Hëja është numri 8, shifet plus 8, okej? Okay? A-ja është numri 1 plus 1, okej? Okay? Shala, L-ja është numri 3 plus 3 dhe A-ja është numri 1 që e kam nëmbizuar 1. Pra, le të mbledhim dhe mbi emrin. 1 plus 8, 9 plus 1, 10 plus 3, 13 plus 1, 14. Pra, në fund, një jep 14. Por, si që tash, numerologjia është gjithmonë me një shifër, se ndoshta nuk e shifni, me një shifër, atëre 1 plus 4 bëjnë 5, dhe qanëzori edhe mbiemri është 5. Qanëzori këtë e, falimderit këtë. Unë mora një shëmbull, por 2 plus 5
bëjnë shtatë. Pra, çfarë të regon? Unë vura emrin tim Diana me mbi emri Shala. Dhe në total emri si pas logaritjeve, pra deri në një numër, edhe pse më doli 20 duke mbledhur emri 20, atere zvoglohet bëhet 2. Po këshu edhe mbi emri 5, zvoglohet 14, se ishte numri 14, e zvoglohet bëhet numri 5, sepse këshu punon numerologia. Pra, çfarë të regon? Numri 7. Dhe numri 7, unë doja u të regoj ju që ka të bëj me mistikën, me fatin, edhe me të vërtet, edhe pse mbi emrin nuk është Shala, po kam një mbi emër tjetër të babait, të më besoni që numri fatit tim është numri 7, dhe prandaj jam para jush, dhe mësoj këto mrekulli të mjeshtrave, të kove të lashta, por edhe të tani, dhe sigurisht unë jam idealiste, por më besoni që çdo gjë kur ne ndjejmë shpirtin dhe bëjmë gjërat me shpirt, shpirti kërkon dhe lexon çdo ditë dhe ne kemi një intuitë lartë dhe kjo na ndihmon. Pra kjo ka të bëj me pak a shumë me emrin tuaj. Duke vënë emrin dhe mbi emrin dhe duke i mbledhur që të gjitha sipas tabelës, se do t'i merrni numrat dhe kjo do t'i jap. Tani, në qofë se unë do të logaris Dianën, me mbi emrin tim në këtë rast Shala, në lidhje, unë vetë me marrëdhëniet e mia, imaginata e brëndshme, çfarë është imaginata ime ose talenti tjera, jo talenti, po imaginata, pra ajo, si unë me vetën time jam në brëndësi, do të punohet me zanoret, këtu kujdes, zanore në këtë rast është ija, për mua, është aja, me Dianën, ndërsa zanore në këtë rast është aktu, edhe aktu, pra edhe me emri dhe me mbi emri, po me zanoret. Dhe unë do t'ju shpjegoj tani, do t'ju jap zanoret ju, me qëllim që ti dini, sepse edhe ne kemi jo vetëm zanoret, si pas alfabetit angles, po ne kemi si që tash, në bas cës, ne kemi dhe që. Pra mbaj një shënim, në këtë ras zanore është aja, mbaj një shënim a, dhe është e barabart me numri 1. Ok? Mbaj një shënim këtë. Vazhdo me tjetër dhe me gjëllim që në mos më zjatë e video i kam bërgati, aja është numri 1. Vazhdojmë këtu, oja është po zanore, oja është e barabart me numrin 6, dhe dini ja o shkon në 6. Pra mbaj një shënim që i kemi gati. Uja është zanore, është e barabart me numrin 3. Dhe po të shqipni, uja në vetë vete, është këtu, ja ku është numri 3. Më kupton se kemi shumë rapë, po unë përja uja gati. Tjetër, uja është numri 7. Dhe shqipni, uja është numri 7, ja ku është. Dhe në këtë rast, kujdes, kur uja në fund të fjalës është bashkëtingëllore, në fund, po kur është në fillim, si për shembull ylli, ose ylber, ose një emër tjetër, do ta merrni si zanore dhe ka, pra, vetëm zanore, vetëm në fillim të emri tuaj, ylbere, ylli, e të tjera të qarë emra lalë, kur është yja në fillim të emrit, do të merret si zanore, po kur është në fund, vazhdo një lojë si bashkëtingëllore. Tjetër është, ne kemi C-ja është numri 3, po ju e dini A, B, C, Q, ne kemi dhe qënë. Atere, C-ja, dhe ndo shta i shifni, më falni ta ullë këtë, shifë tani, C plus Q jep numrin me që C-ja është në 3, do të jetë 3, okej? Okay? Tjetër, ne kemi E, por në bas e shtë ne na vjen E-ja, atere, E, plus ë, është numri, duke qenë eja 5, është numri 5. Pra zanore, mbaj një shënim, janë A, 1, O, 6, Y, 3, Y, 7, C plus Q, 3, E plus ë, 5. Këto janë zanore që ne i përdorim. Pra, kini parasysh, kur të logarisni emrin tuaj, kur është sidomos C plus Q dhe E plus E, pra janë një numër. Këto, sigurisht ju, në qofë se nuk jeni të qartë,
ju i merrni në përsëri, vendosni këtë, pra e situash këtë jeni video edhe merrni shënim, por që i keni gati. Tjetër që unë dua t'ju tregoj është tani ne do të llogarisim si që tregova emrin tim Diana, pra Diana, Diana Shala, okay? Shala. Okay. Tani unë ju thash që për të llogaritur unë pra me veten time, emri im si ndikon, emri im me veten time dhe me imaginatën time të brendshme atë që unë kam në brëndësi, ka të bëj me zanore. Dhe në këtë rast zanoria është i, pra unë do e vendos zanore një ia, ia është, më falni ia bëtë, i është numri 9, se, okej? Plus, Diana, aja është pozanore, është numri 1. Atëre 1 plus aja është pozanore. Pra do të marrë zanore, zanore. Dhe si që u dash që oserovëm poshtë. Pra plus 1. 9 plus 1 bëjnë 10, plus 1 11. 11 dhe në këtë rast unë nuk do të nda, edhe mundet të ndahet kur është në emër apo edhe në mbijem, edhe mund mos e ndani, po edhe vetëm në fund nuk duhet të ndahet. Vazhdojmë me mbijemrin, pra doli 11, mund ta bëj edhe 2 kur e zvogloj, okay? Shala. Tani duke qenë a pra 1, sepse është a 1 plus po përsëri 1 dhe është 2. Pra 2 emri, 2 mbijemri dhe del 4. Dhe si u thash, numri im është po 4. Është me të vërtetë që unë jam në stabilitet, çdo gjë e bëj me dëshirë, çdo gjë e bëj me pasion, çdo jam e lidhur me universin, jam e lidhur me të dy energjitë, energjia e brendshme dhe energjia mendore, janë në harmoni, janë vazhdojnë me njëra tjetrën. Dhe kjo është rezultati që marrëdhëniet e mia me veten time janë në harmoni, në vërtetësi, në besim, në stabilitet, në kënaqësi, në gjithçka që bëj, bëj me mrekulli. Pra kjo ka të bëj në lidhje me atë që ne kemi në brëndësi, që ndjen në brëndësi, dhe kjo është mrekullia që jam e lidhur dhe me qëllin se numri 4 është numri i planetit Uranit dhe është qëllin. Vazhdojmë, kjo është me zanoret, të? Pra unë ja u tërgova, ndoshta ju ju bie, ndonjë me cënë, me që, por i që të gjithë kemi. Tani në lidhje me Diana, me ju, me të tjerët, me botën për e. Dhe në këtë rast, Diana, Diana, Shala, se këtë mora si shambull, Shala. Por, tani me bashtingëlore, që do të thotë, dë, dhe dëja në këtë rast është 4, plus në, dhe nëja në këtë rast është 5, okay? Dhe në total më jep 9, pra emri Diana më jep numri 9 me bashtingëllore. Vazhdojmë me mbi emrin, Shala, shëja, tani këtu do me një shënim, do të me një shënim bashtingëllore. Mbaj një shënim, unë ja u kam llogaritur, le të marim dën dhe hën. Ne ju e dini që ne kemi, ndoshta i shikni për të ulit pak të, ju e dini që kemi dën dhe hën a jeb dën. Në këtë rast unë e kam bërë gati, për ja u japë një shëmbull, vetëm një shëmbull dhe tja duja u japë gati. Dëja është numri 4, plus hëja është numri hëja është numri 8, shpe këtu? 8. Atere, 4 plus 8 jeb 12, okej? Okay? Por edhe 1 plus 2, se gjithmonë do t'i bëjmë në 1 numër, jep 3. Pra D dhe H, në këtë rast, baj një shënim, është numri 3. Pra unë jau tërgova që edhe pa patu nevojt alfabetit ton, duke marë zanore dhe që përjau kam bëngati, melinin tani D dhe H është numri 3. Ta shpejtojmë, ne kemi gjën, gjëja, pra gjëja është numri 8. Baj një shënim, se ju duhen, se ndosha kemi emrin gjulbere, L, L-ja është numri 6, pra mbaj një shënim,
Vazhdojmë. 1, se kemi në dhe 1, është numri 6. Për sëri, bajni shënim këto dhe i keni të gatshëm. Numri se kemi rën, rë, baras numri 9, okej? Si e kam logaritur, rëja është jaku, është rëja, po me që janë 2, është numri 9. Me që janë 2, atere 2 nënta. 9 plus 9 bëjnë 18. 1 plus 8, 9, pra që ta kuptoni, ja? Vetëm këtë rast, pra, rëja. Me 2 nënta, po e keni gati. Shëja është e barabart me 9. Pra, mereni dhe këtë, shëja 9. Vazhdojmë, thëja, pra të dhe hë, është e barabart me numri 1, edhe kjo iku, edhe keni gjën, është e barabart me numri 5, okej? Dhe zhë, është me numri 7, okej? Pra që të gjitha këto, ju do ju ndimojnë, ashtu si e kemi, e themi gjë, e ke emri Gjafer. Atere, gjëja fillon me 7 dhe vazhdojnë me radhë, si pas arsaj që ju shpjegova. Pra le të fshim dhe të shpjegojmë, pra marrëdhënien e emrit ton me të tjerët, pra emër mbi emër si pas bashkëtingëlloreve me të tjerët. Në këtë rast, bashkëtingëlloria është, pra D është numri, D-ja është numri 4, se po marrë bashkëtingëlloret, dhe N-ja plus, më falë unë e të rebëra dhe njerë, po më falë numri 5 e fshiva, dhe në total më jep numri 9. Mbi emri shëja është, si që u tregova që u dhash, shëja është e barabart me numrin 9, dhe lëja është me numrin, lë është me numrin 3. Pra në total je prim numrin 12, por me që nëse duhet mbledhur, 1 plus 2, 1 plus 2 bëjnë 3. Atere, emri është numrin 9, me bashkëtingëllore, edhe mbi emri numrin 3, atere 9 plus 3 jep 12. Pra, çfarë do të thotë? Mbi emri sipas bashkëtingëlloreve që do të thotë marrëdhëniet e mia me ju, është numri 9 plus 3, 12. 1 plus 2 jep 3. Dhe ky është personaliteti im, për të cilën tregon që unë jam një komunikues, unë jam një krijues. Unë jam numri 3 që do të thotë që bashkëpunoj, bashkëkrijoj në këtë univers, dhe në këtë rast, duke komunikuar në mënyrë shpirtërore, dhe kuptojnë edhe kështu, një jemi vetëm, si individ jemi vetëm, dy, e zëm, jam një ere dhe dua të lidhem të medika, dy, okej, lidhem një e medika, dhe numri 3 është, po e marë si thjesht, numri 3 ka të bëjqë, okej, ne u lidhëm me njëri tjetrin, por ka një kuptim se kjo lidhje na sjell lindjen e njerëzimit, pra e një qenie të re, pra e zëm që dua një fëmijë, atëre do të marë fëmijë, ose punova në fillim me një biznes, fillova, punova fort, masane në këtë biznes, unë nuk e zhvilloj vetëm, sigurisht tani për tani unë jam vetëm, por kjo do marë, do lidhje me marrëdhënien, kam nevoj për djalin, djalim është në këtë moment i zën me punë, por a i do më ndimoj me këtë, dhe ndoshta edhe me një të artme, edhe me ju shpirtëror për të cilën e ndjej që kemi nevoj për ndime tjera, gjithsesi. Pra marrëdhënie, në këtë marrëdhënie, duke punuar me njëri tjetrin, bum, vjen mrekullia dhe prandaj është numri 1, 2, 3, fillon numri 3, kur ju keni arritur në numrin 3, dhe të thotë që jeni në rritje, pra jeta juaj po lulëzon. Pra kjo ka të bëjë në lidhje me marrëdhëniet e mia, në këtë rast numri 3, unë jam një komunikues, dhe si pas asaj që është krijues, është komunikues, është për mirësi, për të manifestuar, për të ndihmuar, apo për të realizuar dëshirat tuaja. Tani, numri tjetër ka të bëj me atë. Talenti juaj, dhe kush është talenti juaj, ka, ju do të meni, në këtë rast më tash Diana Shala. Shala. Edhe talenti ka të bëjë, do të marrim gërmën e parë të emrit dhe gërmën e parë të mbi emrit. Në këtë rast D dhe në këtë rast Sh. D-ja, si që shifni, është në numrin 4, okej? Okay?
dhe me mi emrin plus shëja. Shën unë ja dhash që është në numrin 9. Nëse doni edhe jep numrin 9 edhe 4-13 dhe ky është në të vërtet numri im real jetës dhe 1 plus 3 sepse do ta zvogloj është numri 4. Pra talenti im është numri 4 dhe numri 4 ka të bëjë me stabilitetin, me disiplinën, me punë të palodhur. Pra çdo ditë shpirti im kërkon të ndihmoje të bëj të më falni që jam kështu, por nuk ka rëndësi, rëndësi ka që të kuptoni atë që ndjeni. Pra në këtë rast është numri 4 dhe unë doja u shpjegoj në vazhdim se çfarë kuptimi ka. Pra kjo ka të bëj me talentin ton. Talenti ka të bëj me gërmën e parë të emrit dhe me gërmën e parë të mbi emrit, okay? Dhe tani ajo që është kryesoja dhe kam lënë në fund është me të vërtet ditëlindja jonë. Le të themi që Diana Shala ka lindur po marr një ditëlindje dhe në këtë rast ditëlindja ime është 26/2/2021. Në këtë datë un kam bërë videon e parë, në këtë rast videon e parë e kam shfaqur në univers, pra 26/2/2021. Dhe çfarë tregon? Ne do të mbledhim pra për të kuptuar drejtimin e misionit dhe fatit të jetës tuaj. Shembull, 2+6 plus, pra 2+6 është data, okay? Data. Plus 2 është muaj, pra plus 2 është muaj, okay? Plus 2021 që ka të bëjë 2+0+2+1 është viti, pra muaji dhe viti, dhe në total viti, në total jep 2+6, pra data jep numrin 8, muaji numri 2 dhe viti 2+0 2+2 4+1 5 plus viti 5 dhe në total jep 8+2 10 plus 5, 15. Duke qënë se në numerologi do t'i ndajmë, 1 plus 5 bëjnë 6. Pra, qëfar do të thotë? Që drejtimi misionit jetës time është, pra edhe jo vetëm drejtimi jetës, por edhe misioni është numri 6. Dhe tani së bashku, unë do të ndaj në pjesën e dytë. Pra këto janë disa karakteristika tuaja për të kuptuar edhe më mirë në lidhje me emrin tuaj dhe mbi emrin tuaj. Dhe le të shkojmë të ulim i pak të lutem, të vazhdojmë pjesën e dytë në lidhje me kuptimin e emrave, të numrave, pra gjithçka që ju tregova në lidhje me emrin mbi emrin, talentin tuaj, fatin tuaj, marrëdhëniet tuaja me të tjerët, me veten, edhe po kështu edhe drejtimin dhe misionin që ju ndihmon nga pak. Tani le të shpjegojmë në lidhje me kuptimin e numrave. Dhe nëse ditëlindja juaj do të bjerë në numrin, pra fillojmë tani, nëse ditëlindja juaj mbaj një shënim se mua më zgjatin shumë videot me qëllim që ti merr një shpejt, numri 1 ka të bëjë me udhëqës dhe udhëqës do të thotë që jemi gjatë ditës, që të gjithë ne vazhdojmë në këtë jetë, sepse do të punojmë për jetuar apo për çfarë do lloj aktivitete të kënaqim veten, pra bëjmë gjatë ditës. Dhe dita ka të bëjë me diellin dhe është numri 1. Dhe në përgjithësi ne jemi udhëqës të jetës tonë. Le të vazhdojmë. Pra numri 1 ka të bëjë me udhëqës. Nuk ka rëndësi udhëqia e drejtimit të jetës tuaj, por që të gjithë jemi udhëqe, që të gjithë ne e krijojmë jetën tonë, merri një shënim. Janë, pra që kupton numri 1, individualist, por që kënë guxim edhe me të vërtet është një energji e pakufishme, se gjatë ditës ne kemi energji, gjatë natës do të qetësojmë. Jemi të sinqertë, pra numri 1, të sinqertë, krijues të vendosur, dhe kujdes sepse shpesh numri 1, dhe kjo ka të bëjë shumë me egon,
po kur jemi me shpirtin ton, gjërat janë rregulluar, ka të bëj shumë shpesh me kontrollin dhe kërkon me të vërtet ajo që kërkon të jesh dominues, dhe mos u bëj çudi që shumë njerëz e përdorin fuqin, atë zgjuarsin apo çka kanë me fuqin apo për pushtet, ndërkohë ku ne jemi me shpirtin, të jeni të sigurt që këto gjëra nuk përdoren, nuk ka të bëj me kontrollin, por sa më pak kontroll, aq më shumë sukses. Pra ja lëmë në dorë universit dhe ku ne jemi të kënaqur për atë që ne duam të bëjmë, çdo gjë arrihet. Pra e numri një tjetër është që udhëheqës frymëzojnë të tjerë, në këtë rast dhe Diana është udhëheqës, është shërues shpirtëror, por ju ndihmoni ju me qëllim që të ngriheni, pra të lidheni me shpirtin tuaj, sepse jeta është e bukur për ta jetuar, tjetër për të krijuar pavarësinë tuaj, autonominë tuaj, dhe të jeni të sigurt që ju ku ndiqni veten tuaj dhe sidomos dëgjoni shpirtin, ju keni talent dhe keni në brëndësi e keni që kur keni lindur në fëmijëri. Tjetër, disa prej jush mund të jenë të vendosur, disa e fillojnë dhe e lënë përgjysh diçka që duan të bëjnë dhe kur nuk e mbarojnë. Edhe pse jeta të mësoni ndja ka ngritje dhe ulje, ju të vazhdoni dhe të vazhdoni dhe të vazhdoni dhe të besoni, sepse gjithmonë kush vazhdon do të fitoj. Pra biznesi nuk është edhe, nuk është fitim final në asnjë mënyrë, por dhe dështimi nuk është fitar. Fatal, pra çfarë do të thotë, neve jemi të vendosur, të guximshëm dhe kënaqemi duke përballuar sfidat, se jeta është e tillë. Numri 2 ka të bëj me, nëse del numri juaj 2, ndihmues, pra mbajni shënim, ka të bëjnë lidhje me hënën dhe nëna hënë është shëruese. Është, pra çfarë do të thotë, ne bëjmë të ndjeshëm, jemi intuitiv, jemi të gjithë të dashur, vëzhgues, diplomatik, fleksibël e të tjera. Kujdes se shpesh ne kemi nevojë për konfirmim dhe kur ju kërkoni konfirmim nga të tjerët, humbisni. Prandaj, kjo është që mos i humbisni interesat për atë që keni, por besoni në vete edhe vazhdoni, pra mos prisni konfirmim nga të tjerët, ajo që konfirmoni jeni ju dhe vetëm ju. Tjetër, ne na pëlqejnë të punojmë bashkarisht, pra si që tash numri një është individualist, është më vete, po kë numri dy na bashkon, pra të punojmë me të tjerët, të bashkunojmë me të tjerët, pra në lidhje qofshin në harmoni, në marrëdhënie, me marrëdhënie tona me të tjerët, me në çdo lloj aspekti të marrëdhënies, me qëllim që ne të krijojmë një zgjidhje paqësore, pra na pëlqejnë bashkëpunimi për zgjidhje paqësore. Jemi empat, pra të ndjeshëm, të durueshëm dhe kemi me të vërtet një prirje për shoqëri, sidomos kur jemi të lidhur me veten tonë. Numri 2, pra dy energjit janë në harmoni, edhe bashkëpunimi me të tjerët është e sigurt. Numri 3 ka të bëjë me romantik, pra jemi romantik dhe kjo mrekulli është edhe në veten time. Është Jupiterit dhe unë jam shijetar dhe planeti që më sundon është Jupiteri, rritje, zhvillim edhe jep dhe mençuri, dhe kjo mençuri mos ju viqë di që ju vini ide apo mendime kur ju e keni numrin 3. Jemi ndërrimtar, jemi të ndjeshëm, kemi një ndjeshmëri të madhe, pra kush e ka numrin 3. Tjetër, jemi komunikues, përjetojmë jetën në mënyrë intensive dhe shpesh kjo intensitet na sjell pak dinamik, këtë kam pat në jetën e, në jo në jetën e parë, për kur ish akoma me, kur fillova pra videot e mia dhe ish akoma me egon shpirtërore, se kështu që kam filluar, po kur u shkëputa nga ego shpirtërore dhe u lidha me veten time, kjo lloj intensitet, dinamika për që më sillte një lloj çrregullie, pse? Sepse unë kërkoja të kontrolloja, pra kush më shef, si më shef. Kjo gjë nuk ekziston më, se kam lënë të lirë në univers. Pra kur ne i lëm gjërat në univers, gjërat vinë vetvetiu lirshëm. Tjetër është, ne jemi nostalgjik, pra ndaj të kaluas, dhe është vërtet që jemi nostalgjik, sepse ne kemi kaluar një të kaluar, ne kemi një eksperiencë të madhe, dhe pra ndaj është kush e ka numrin 3, dhe ëndërrojmë për një të ardhme të ndritur, sepse ne kemi dim si kemi kaluar, se kemi vuajtur, dhe tani këtë të ardhme kërkojmë dhe për të tjerat.
Tjetër, jemi shumë të shoqëruar, pra bëjmë, jemi optimist, jemi frymëzues, kemi energji të mrekullueshme, e mos u vi çudi që numri 3 figuron në personalitetin tim, në emrin dhe mbi emrin tim me bashkëtingëlloret. Dhe kjo ne i bën jo vetëm vetën time që më frymëzon, por edhe ju edhe të tjerët, dhe me këtë unë jap energji pozitive. Numri 3, pra e kam unë në këtë, unë e kam në veten time. Vazhdojmë në numri 4, numri 4 është drejtimi jetës time, është misioni jetës time, por është edhe i zemrës time, pra unë me brëndësin time, dhe gjoni mi numri 4. Numri 4 është nyja veriore dhe ka të bëj me qelin, është urani, dhe urani është me të vërtet që thot di, di dhe vetëm di, dhe urani do të di se çfarë dini ju, sigurisht unë asgjë nuk dija nga këto, por kam bërë një punë të fuqishme, që kur jam zjuar deri në vazhdim, duke ndjekur parasit e mi, ëngjit e mi, për të cilën unë duke mos qenë vetëm më ndihmonin ëngjit, dhe sot jam para jush, asgjë nuk ka qenë e munduar, por ka qenë që çdo dim nga pak, unë jepja shpirti se ne e kemi këtë intuit që kemi tani, ne nuk e kemi pasur kur në jetën tonë, dëgjoni tani. Numri 4 ka të bëj me disiplinë, është e vërtet që është disiplinuar dhe ju nuk mund të qëndroni në një karrike me tre këmbë, të uleni e të qëndroni, kjo nuk arrihet. Sa do të përpiqesh, nuk arrihet. Do katër kunja, pra ashtu si banesa me katër kunja, është edhe, pra jemi të disiplinuar. Dhe mbi të gjitha, edhe kur një banesë është me katër kunja dhe është e fort, pra i themelit i katër forta, edhe një tërmet i fort, banesën nuk e shkatron, do shtap të tjerët rreth e qartë, kur ka themel jo të dobët i lëkun, pra ka të bëj me disiplinë. Është njëja verjore dhe këtë kërkon Perëndia, për të cilën kush e merr numrin 4, me të vërtet ka të bëj me atë që është disiplinuar, stabilitet, strukturë e tjera. Punojnë shumë, dëgjoni mirë, punojnë shumë, janë serios dhe ndërkohë dhe humorist, pra janë, jemi të kënaqur, jemi të disiplinuar, jemi këmbgulës, jemi të besuesëm, analizojmë, kritikojmë në mënyrë të ndershme, duke i dhënë njerëzve, jo kritik, që e ti po bën këtë gabim, në asnjë mënyrë, ne jemi njerëz, ne bëjmë me gabime, por kritik në mënyrën e mirë, duke dhënë atë ide, por asnjëherë nuk detyroj njerëzit. Pra jemi të drejtë për drejtë, tregojmë vetëm të vërtetën dhe nuk ka rëndësi perfekcionizmi, rëndësi ka të tregojmë të vërtetën dhe vetëm të vërtetën. Jemi që kemi gjasa për sukses, kjo nuk do të thotë që gjdo gjë që e fillon do të merë një sukses me njerë. Suksesi fillon pa nga pak, ashtu si Roma u ndërtua, jo me një dit, edhe suksesi on do të bi, pra do të kalojmë dit. Ne bëjmë 24 vit shkollë për të arritur në një farë, për të marrë diplomën e zëmë. Në këtë rast nuk ka nevoj për diplomë, nëse e dëshëroni diplomën, mere një diplomën, por të jeni që si bru. Vlera e diplomës ka të bëjmë atë, qëfar kënajësie të jepë të. Ti si e përdor diplomën vetëm për të marrë një punë dhe punuar si robot për të tjerët, apo një diplomë për të cilën të jep mençurin për të punuar sidomos me vlerën tënde dhe të japësh aftësi të krijosh në këtë. Pra janë kemi gjasa të sukseshme në rrugën e madhështisë dhe në arritjen e qëllimeve, jo vetëm për veten tonë, por edhe për të tjerët dhe për të zgjidhur problemet tona dhe për të tjerët, pa ndikuar, pa prekur lirin. Numri 5, kujdes, kënaqësi me jetën, dhe shumica nga ju jeni në transformimin e jetës, dhe ndoshta e ndjeni, ka të bëjë me planetin Mërkuri, Mërkuri është komunikues me ne, komunikues me trafikun, në qofë se shqipni në trafik, pengesat, pra trafik në makina e tjera, që ndodhë diçka është Mërkuri, së do mos kur është dhe në këtim, ka akoma më pengesa, për kur është drejt, do të komuniko, vazhdo e tjera, dhe ka të bëjnë dhe me elektronikën, do shta indjeni, kur është në këtim aparat juaj, do shta nuk punon ose digjesh, për kur jeni drejt, ju jep që okej, okay, ju jep të vazhdoni. Tjetër ka të bëj aventurier, pra që ka të bëj
numri 5 jemi në transformim, aventurier, novator, entuziast për jetën dhe kujdesi për lirin, që të gjithë kërkojmë lirin. Jemi optimist, dhe, por sigurisht në njerë dhe të shqetësuar dhe impulsiv, ndoshta marri vendime direkt për njerë dhe pa e parë që okej, a jam unë në një vizion lartë pamës për këtë, sepse ndoshta ti kërkon të fillosh diçka, por ndoshta nuk e gat atere, ndjeje zemën që kërkon dhe të vazhdojnë. Tjetër, pranojnë gjërat më pak të këndshme, sepse kuptohet ne timi të kënaqur me ato që kemi, sepse kur ne kërkojmë më shumë, ne dhe do të shqetësojmë më shumë, sa më pak shqetësim, aq më mirë, pra numri 5, aq më shumë dhe gjërat na vinë në mënyrë të lehtë. Tjetër, jemi realizues për ide tona, pra si pas asaj që ndjeni, si pas asaj që jeni rritur, dhe kemi nxitje për rritje personale, për liri, dhe për të zbuluar gjëra të reja, si pas asaj që ne kemi pasion dhe dëshirë. Numri 6, harmonizues. Pra mbaj një shënim dhe ka të bëj me planetin Venus. Venus është planeti dashurisë, është planeti i asaj që na jep kënaqësi për të bërë, pra harmonizues. Jen, pra në qofë se ju bje numri 6, jeni të, me të vërtet, të kënaqur me veten, të ngrot, të dashur, flasim të vërtetën dhe përpiqem gjithmonë për paqe, për vete dhe për rreth dhe për gjithçka. I duam gjërat me të vërtet të bukura dhe të shkoj mirë me marrëdhëniet, me të gjithë, për këdelje të tjera. Kujdes, kujdes, sepse në transformim mund të keni kundërshtime, dhe kjo u bën që shpesh të keni dyshime, shpesh të keni gjelozi apo pavendosmëri. Pra ndaj kujdes, kur ju keni dyshime apo pasiguri, kjo ju sjell këto gjëra, ndoshta gjelozi ose pasigurinë e tjera. Gjithsesi, ajo që në qopë se ne transformojemi, është kujdesin ndaj të tjerve dhe imbështesin duke i sjell, kur jemi në transformim, tra që jemi në veten tonë në lirin, marrëdhënie të mirë, imbështesim të tjerët për të sjell harmoni, ekuilibër dhe marrëdhënie të mira me veten dhe me mjedisin tonë. Pra, numri 6 dhe ka të bëj që jo vetëm kujdesesh për vete, për rreth, por edhe më shumë, si pas asaj që ju të rreth shpirti. Numri 7, kush e ka numri 7? Numri 7 është numri fatit tim, dhe mësoni që numri 7 është me të vërtet filozof, është Neptuni dhe është mistik dhe është shpirti jonë. Intelektual, pra janë me të vërtet, numri 7, intelektual, shpirti juaj kërkon të di dhe vetëm të di, filozof, ndoshta kërkoni të dini nga periudat e më pashme që ju keni e tjera, varet si pas shpirtit të tre. Kur emri juaj është në numri 7, pra emri del me numri 7, do të thotë që ju jeni mendimtar, pra ju jeni për këtë revolucion hynor të universit, për të dhënë kontribut, ashtu si Nën Tereza e tjera. Mos u bëj çudi që unë jam si Nën Tereza, vetëm një në moment Nën Tereza e punonte me organizatat, ndërsa pra për të ndihmuar njerëzit e brishtet të tjera, pra ishte murgesh, ndërsa unë nuk jam murgesh, unë jam e lirë, unë jam idealiste, dhe unë do të ndihmoj njerëzit me atë energji që kam, sepse ka dhe një tjetër, që të gjithë ju që jeni përreth meje, ju e keni jetën të mrekullueshme, por vetëm diqeni zemrën, diqeni shpirtin, deri në fund dhe jo ego, sepse ju do ta kuptoni që ego është iluzion. Tjetër, jemi soditës, ne sodisim, jemi ambicioz, jemi analistik, jemi mistik, varet si pas asaj qa shifti, qa ndjeni, qa pra shikoni e të tjera, por keni dhe aftësi, jo vetëm me dysit, por dhe me syrin e mëndjes për aftësin të preta për të kapur gjëra. Shpesh, shpesh ne, pra në duken gjëra shumë të largëta, sigurisht do kohë çdo gjë që të arrit dhe jemi edhe, pra kemi dëshirë të qëndrojmë solist, pra vetëm, vetëm. Tjetër, kërkojmë shpirtion, kërkojmë njori, kërkojmë të di, pra në thellësi të brëndësisë tonë, dhe sa më shumë ne hymë në thellësi, aqë më shumë kuptojmë dhe thellësin e botës për të cilën ne kalojmë përreth dhe jemi lidhur. Tjetër, kemi nevoj për
Pra kemi fuqi dhe për një rritje të mëtejshme, të brëndshme dhe për vetë reflektim. Pra ne gjithmonë, çdo ditë ne japim qoftë dhe një minutë vetes tonë, lidhemi me veten tonë, lidhemi me, ne bëjmë lutjet, ne vazhdojmë format të lidhjes, sepse është numri 7. Dhe kjo është, shpesh disa nga ju mund t'jeni edhe misterios, pra magjik, e më të tash, a i ndjeni se cili jeni unik. Pra tjetër, numri 8 është ambicios, dhe më falni numri 7 ka lëbëj me Neptun, dhe është që unë besoj, pra jo vetëm që beson, për këtë besim do të mbash deri në frymën e fundit jetës tuaj, dhe t'jeni të sigur që jeni me të vërtet intelekt për kryer kur jeni. Tjetër numritet ambicios, ka të bëj me Saturnin, ky vit është në muajin e 2024 është numritet dhe është i Saturnit, dhe struktur edhe me të vërtet bollshmëri. Pra, jemi ambicios dhe kjo vjen nga fushia e brëndshme, kur jemi të pastër me kanë të pastër që kemi krijuar mendje, shpirt, emocione dhe trup. Pra unik, pra të ne jemi, kemi një fuqi të brëndshme, kemi sukses, jemi dinamik të ndjeshëm dhe ndjekim qëllimet tona. Jemi punëtor, me të vërtet punëtor drite për të shkëlqyer këtë dritë dhe ndonjëherë jemi përtej vetes, pra e harrojmë veten dhe jemi mbi të tjerat. Kjo ndodhi me mua në kohën që unë isha në zimin e shpirtit, akoma nuk isha krijuar dhe veten time. Unë e hapa kanalin YouTube, pra e mora guximin, e mora këtë mrekullisëm kriti shpirti, dhe pse isha akoma e tëra, por të jeni si kush në këtë rast, unë, pra e lash veten time për t'ju ndimuar ju, por gjithsesi kjo ishte një mrekullisëm më ndimoj dhe mua. Tjetër, pra ndjenjat e mia, unë i lë në vendin e dytë dhe ju jap ju, dhe është një mrekulli, dhe e ndjej këtë. Sigurisht e knaq dhe veten time, por t'jeni të sigurt që jam më shumë e thirrur për të ndihmuar të tjerët. Tjetër, kemi zgjuarsi për biznesin tonë dhe prandaj jam para me kanalin tim. Dhe është dëshira që të arrij qëllime deri në frymën e fundit jetës time dhe do të vazhdoj të ndihmoj që brezat e ardhshëm të jetojnë të lumtur sepse e meritojnë, jeta është e bukur. Kemi cilësi drejtuese, pra me numrin 8, dhe kjo vjen dhe bëhet akoma dhe më e mirë ku ne hap pas sapi vazhdojmë të ndjekim atë që ne kemi dëshirë, atë që bëjmë unë sot, është për sot, nëse do bëj diçka tjetër dhe kjo është që ne zhvillohemi. Numri 9 është durues dhe është punëtor drite dhe ka të bëjë me planetin Mars dhe është vendosmëri. Atëre, jemi njerëzit me numri 9. Gjithmonë dashamirës, gjithmonë mendje prete, gjithmonë paqëdashës, vëm sakrifikojmë veten për universin, për të tjerët. Kemi durim, jemi fleksibël, jemi në harmoni, ndihmojmë pa kushte, pra nuk ka kushte, unë të bëj këtë, ti më bën atë, në asnjë mënyrë të kjo nuk ekziston në numrin 9, pra jemi humanitar, jemi altruizëm që ndihmojmë pa kushte. Tjetër jemi vizion, me vizion larpamës, edhe kjo është qëllimi, pra unë e parashikoj që mrekullia, jo vetëm që do të jetoj këtë jetë të mrekullushme, sigurisht nuk vjen asgjë, por hap pas hapi çdo gjë do të ndryshoj, duke filluar drejtësia edhe në strukturat e qeverive, sigurisht në vendet më demokratikë si në Amerikë apo në Europë, ka filluar në vënditim do dhe pako, por hap pas hapi do të ndryshoj, dhe në vënditim do të filloj me një drejtësi të mrekullueshme. Këto gjëra kanë filluar, por klasa e vjetër që po drejton sot politikën do të vdesin. Kështu që edhe pse janë të zgjuar për të përdorur fuqinë, edhe për të përdorur atë fitimin material, kjo klasë do të vdesin. Janë për të larguar dhe tash hapas hapi do të vinë të rinj që do të drejtojnë. Në mos harroni, mbajni shënim, në krye të drejtësisë do të vinë nipi im, jo se është nipi im, po e meriton se është numri 1 i sistemit. Unë nuk do të them emrin, por do t'ja u them një ditë kur ai të vendoset dhe kjo do të bëhet shumë shpejt.
Tjetër kanë vizion të gjerë, pra kemi vizion të gjerë dhe punojmë për klasën e pa privilegjuar, mjaft me privilegjet dhe ndimojmë për paqe, për klimatin, për gjithçka dhe marë pjesë me organizatat në ndim të klimatit, biles dhe vetë kur kaloj dhe shof letra apo pisli që i marë dhe i fusë në kosh, atë që bëjun e bëjnë dhe të tjerë dhe shumica shofin, wow! Qa për bën kjo, po merë këtë koshin dhe ndoshta mua nuk më intereson se çfarë thonë të tjerat, unë e ndjej që e bëj dhe e bëj. Pra jemi në një nivel të lartë të ndërgjegjësimit dhe këtë ndërgjegjësim e kërkojmë ta japim edhe në kudo ku shkojmë, kudo që shkëlqejmë. Pra kontribuojmë në mënyra të ndryshme në pozitivitet, nën qoftë edhe kisha një komshi e takova para disa ditësh edhe nuk e dija që ishte i smur se si isha ndeshur, por i çova një pjatë gjelle edhe e disa i lumtur që ishte ashtu burr. Ishte shumë i lumtur, ishte me karotë, sepse ka këto mushkërit i ka të dëmtuara, gjithsesi i dash këshill, dhe kur unë i flisja, a ishte me një zemër, energjia e tij u rrit, e shifje lumturinë në sytë, e shifje në, nga ajo që ishte me atë, se për të marrë prym, nuk kam ide nga shëndetësia. Numri 9 e tregova, pra ne jemi mbi të gjitha jo vetëm të kujdesshëm, por ne jemi kujdes, njerëzit që janë me ego shpirtërore janë këtë fort, kjo nuk ka të bëj, në qofë se janë me ego shpirtërore, kjo nuk ka të bëj, ne nuk jemi këtë fort, por ne ndimojmë duke dhenë me të vërtet, sepse jemi dhurues, dhurues për gjithçka. Tani numrat 11, numri 22 dhe numri 33. Numri 11 të ta flasë shpecë më zjatë e shumë video. Numri 11 është shikues, pra numri 11, ju vin idei, ju vin mendime dhe ju shikoni. Frymëzues me një intuit të fuqishme dhe me një mision shpirtëror. Kush merë numri 11, apo 111, apo 4 nisha, apo 5 nisha, apo 2 nisha, dhe të shpeshta, nuk ka rëndësi, jeni me intuit, keni intuit, e di universi, jeni djenë këta, dhe jeni me mision shpirtëror. Jeni idealist dhe mund të prekni të tjerët në thellësi, pra i prekni, i jepni energji. Shpesh kujdes kërkoni perfekcionizmin dhe duke kërkuar perfekcionizmin ju krijoni me të vërtet, pra si thua nuk bëjni praktik. Unë nuk di shumë gjëra, unë përpiqem, nuk kam nevojë për perfekcionizëm. A mundeni të meni atë me lehtësi, çfarë unë ju tregoj? Tjetër, kemi shpesh kemi japim frymëzim për të tjerët, kemi frymëzim për vete dhe jemi me të vërtet transformues në këtë botë. Pra ne dim që ka dhe një jetë tjetër dhe këtë jetë e japim me frymëzim, me motivim, me sepse është vërtetësia. Numri 22 ka të bëj me analist dhe e shikojnë jetën kujdes analist. E shikojmë jetën me projekte të shumta, pra analistët, se duke analizuar, kërkon projekte. Okej, nuk ka asgjë gabim, por kjo bën që duke marrë shumë projekte, e shikon nga pamja me helikopter. Pra kërkon shumë projekte duke parë me helikopter se çfarë do të bësh nga sipër. Pra okej, nuk ka asgjë gabim, tjetër me një mendje të fuqishme dhe me ne mund, kur kemi mendje të fuqishme, mendjen tonë, dhe duke i dhënë aftësi dhe rritje, ne mund të drejtojmë dhe motivojmë të tjerat. Kemi aftësi unike dhe ëndrat tona ne i bëjmë realitet, pra si pas asaj që keni numrin, dhe tjetër jemi efikas, analizojmë mirë, edhe, por shpesh kujdes, jemi dhe nën presion, kujdes, unë sigurisht më ka dalë ky numër, por në që në fillim, është e vërtet që jemi në presion ku ne kërkojmë të kontrollojmë, pra kujdes, se kjo na sjell frikë, na sjell dëshpërim. Pra do të thotë që ne nuk jemi të rësisht në veten tonë, pra ka akoma hije mendore, dhe pra por gjithsesi numri 22, numri 33 ju jeni shërues shpirtëror. Pra nuk ka rëndësi 2 tresha, 3 tresha, 4 tresha, 5 tresha, apo tresha të kombinuar me numrat të tjerë, gjithsesi ju jeni shërues. Dhe jemi njerëz të shkolluar dhe me aftësi shëruese, pra i ndjeni shpirti juaj të rrit.
kemi një jetë plot, pra jeta juaj është me të vërtetë një jetë me eksperiencë, me ngjarje dhe kjo ju bën që të jeni drejtues, sidomos ju që jeni me moshë madhore, e universi ka nevojë për ju dhe ndoshta ju të rreth shpirti juaj. Ju e ndjeni botën dhe kërkoni që të jepni botës kuptim shpirtëror, pra që të gjithë të hapim zemrën, sepse është jeta më e bukur dhe më e paqe për të krijuar dhe për të jetuar, që të gjithë në mirësi, respekt, falënderim. Tjetër një thirrje për të ndihmuar të tjerat. Tjetër kërkojmë të ndihmojmë të tjerët dhe jo vetëm që ne ndihmojmë të tjerët, por ne dhe rrisim aftësitë tona dhe ne ndihmojmë nga universi me pronotim, ndoshta me punë më të lartë se ajo që kemi, ose me punë më të mirë, ose me biznes akoma më të mirë ku ne nuk shqetësohemi. Sigurisht, duhet të jemi të kujdesshëm dhe të mos kujdes, shpesh duke ju vazhduar biznesit e të tjera, harrojmë harmonizimin me familje me tjera. Prandaj kujdes që mos bijem dhe në rolin viktim, por të vazhdojmë të përfaqësojmë të vërtetën dhe vetëm të vërtetën. Të më falni që video më bë shumë e gjatë, por është ajo që ju duke dëgjuar këto mrekulli, dhe sidomos për ju që jeni të thirrur, ju duhet të mbani shënim dhe të vazhdoni dhe të ndihni, sepse është jeta më e bukur dhe suksesi, e në qoftë se nuk e shihni rezultatin në moment, do ju vi, por jeni të hapur me universin, mos u shqetësoni, qëndroni në veten tuaj, në dy këmbët tuaj dhe çdo gjë ecën për ju. Dhe me mua miru pafshin deri në video tjetër. Faleminderit.